Teksa po fliste për marrëdhënien me prindërit e saj në një studio televizive, Loredana Brati tha se e pyetën lidhur me foton e Jozit që qarkullon në rrjet. Ish-banorja e Big Brother VIP ka reaguar pas lajmeve që qarkullojnë në mediat rozë, ku thuhet se Jozi tashmë është në një romancë të re. Loredana tha se ndihet mirë dhe se Zoti i bekoftë. Duan të marrin vesh gjithçka. Për lajmin që doli me Jozin, më thanë si ndihesh. Thashë shumë mirë Zoti i bekoftë. Si ndihem? Nuk më bën asnjë përshtypje, tha shkurtimisht Loredana. Dy ish-banorët e Big Brother VIP 4 e nisën romancën brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, por me sa duket nuk është finalizuar. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.